Un kam për t'ju treguar tani një seri fotografish për ata që na ndjekin nëpërmjet televizionit, edhe juve këtu janë 7 vende të cilat Katie Holmes nuk mund t'i vizitonte më parë, por që tani mundet t'i vizitoj për shkak se nuk ka më, si thua, burgun e Tom Cruise-it. Ky nuk e lejonte që t'i vizitonte apo? Ky nuk e, po sigurisht, sepse martesa e tij ishte e ngarkuar. Vendi i parë ku Katie Holmes mund shkojë tani, që është ndarë nga Tom Cruise, është kisha katolike. Mund ta shikosh në këtë foto, në kishë katolike Katie Holmes. Në fakt kemi marrë vesh se është regjistruar si antarja më e re e një katedraleje katolike në New York. Tani që ajo është ndarë edhe nga shkenca ose kisha e shkencologjisë, ku merr pjesë. Ku merrte pjesë dhe ndalonte. Vendi i dytë ku ajo mund shkoj lirisht tani është në protesta. Thuhet që Katie Holmes ka marrë pjesë në protesta me mask. Wow, deri tani, tani Katie Holmes nuk është me mask. Po mund dali mund në protest pa mask. E lirshme. Ta marrin vesh që të gjithë. Vend tjetër ku ajo mund shkoj është psikiatri. Psikiatri nuk lejohet shkoj te psikiatri. Wow, skandaloz. Në kishën e shkencologjisë nuk lejohej që të shkoje tek psikologu apo tek psikiatri, sepse ata nuk besojnë tek to. Kështu që Katie Holmes shumë e lumtur tani mund të shkojë te cilindo. Ti mund drejtohesh lart, se psikiatri ishte një nga UFO-t që do të merrte që ndodhej aty lart. Tjetër vend ku nuk mund tani mund të shkojë në farmaci. Në farmaci. Ilaçe. Fantastike. Më përpara Katie Holmes nuk lejohej që të merrte ilaçe sepse kisha e shkencologjisë dhe Tom Cruise nuk mendon, nuk besonte medikamentet. Dhe andalon të gruas, që që ajo e lithë kokën, guritim të koka e lithë me qarshaf më ullë të tope. Tani Katie Holmes mund dhe aspirina. O tomi një paracetamol se po vdes mërë shpirte. Tani Katie Holmes mund marri pjesë në Gay Parade. Wow, fantastike. Ma di unë mendoj se mund të mbushi mëndin edhe John Travolta, që është gjithashtu i kishës e shkencologjis, basa vjetës të shkojë edhe John Travolta, se gay është, dhe ta pranojë. Tjetër vend ku Katie Holmes mund shkoj tani, është po për takat gjata. Wow, takat e larta Katie Holmes tash mund të ketë. Po se kemi diskutuar këtë që kishte ndryshuar stilin. Raport. Po, sepse ajo vishte vetëm sheshka, sepse ishte me kon. Diskutua Katie direkt. Tash të plasit 12 pontit, çfarë është ajo? Sepse mund ta bëj lirisht dhe mund të shkojë në kinema për të parë filmin Mjeshtri, të cilin Tomi ja kishte ndaluar rrepsisht. Filmi Mjeshtri është një film që do dalë, sepse është një film biografik për Ron Hubbardesk, i cili është ai që ka krijuar kishën e shkencologjisë. Ata e kanë portretizuar në një film, është Ryan Philip Seymour që do të luajë rolin e Ron Hubbardeskut. Por Tomi thoshte, mos e shikoj atë film sepse ato janë të tëra shpifje dhe gënjeshtra. Mjeshtrin ton. Po Katie, siç mund ta shikosh më ato, tani është gati kinema. Është lumtur edhe për këtë. Mund të them që është e lirë edhe të ndrohet veshin rrobat tjera. Jam dakord me të.